Shyhretja e mbledh të gjithë familjen, u a thot fjalët me emocionuese dhe i bëri të gjithë me lot. Shyhretja e Behluli vazhdon të mbetet ndër këngëtarët me të dashura për publikun ton. Ajo ka dhe një familje shumë të bukur, të cilin e njohin edhe audienca e gjerë. E sot, ajo ka bërë një postim emocionues, ku shihen e gjithë familia bashk dhe ka thënë fjalë prekse për ta. Dashuria e nonës për fëmijët është më e madhja në botë, ka shkruar Shyhretja në postimin e saj. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.